Salut! Aujourd'hui, on a la deuxième classe avec la méthode agenda 3, B1.1. Les thèmes sont Abayana, la peur est, la portée des propos et les pronoms un et i, avec les résultats d'acquisition correspondants pour chaque thème. Le premier thème, la peur est. On commence la mise en commun avec l'activité 1, page 96. Il faut regarder la fiche et faire des hypothèses sur le rôle des amas. Justifier les réponses si besoin et les hypothèses seront vérifiées au cours de l'activité suivante. Pra mësimi fillon me ushtrimin 1 në faqen 96, do të shikohet posteri dhe do bëhen hipoteza mbi rolin e amat. Do të justifikohen përgjigjet nëse është nevojshme dhe këto hipoteza që keni bërë do të verifikohen në vijim të ushtrimit të më poshtë. L'activité 2, page 96. Comprendre globalement le document audio, lire à haute voix les phrases proposées, écouter ensuite l'enregistrement et remettre les phrases dans le bon ordre. Pra në ushtrimin 2, ju do të bëni një kuptim të përgjithshëm të dokumentit audio, do të lexoni me zë fjalit që janë dhënë në tekst, do të ridëgjoni regjistrimin për të vënë fjalit në sipas rëndit që duhet. L'activité 3, page 96, vous allez lire les phrases proposées, puis écouter le document. Si c'est nécessaire, vous allez l'écouter 2 fois. Ensuite, vous allez trier les affirmations et construire 2 colonnes au tableau. L'une intitulée le consommateur, l'autre les producteurs. Et vous allez vérifier la bonne compréhension du vocabulaire. Te kushtimi 3 pra do të lexoni fjalit që janë dhënë dhe pastaj do të dëgjoni dokumentin. Nëse është nevojshëm, mund ta dëgjoni edhe 2 herë. Do të selektoni pohimet. Do të ndani në dy kolona, njëra të titulluar konsumator dhe tjetra prodhuesi. Do të bëni verifikimin që e keni kuptuar fjalorin e marrë. L'activité 4, page 96, reconstituer des extraits du document audio sans écouter à nouveau l'enregistrement, si possible. Vous avez du temps pour réfléchir et puis on va vérifier les réponses. Pra ushtrimi 4 ka të bëjë me rindërtimin e pjesëve të dokumentit, por të radhë do të ishte mirë të mos e dëgjoni regjistrimin. Do të keni kohën për të menduar dhe pastaj do të bëhet verifikimi i përgjigjeve. Une pièce du premier thème, c'est l'expression de l'inquiétude, de l'angoisse et de la peur. Pra shpreha e shqetësimit, e ankthit dhe e frikës. Je vous ai donné les expressions et les verbes qui concernent. Kam dhënë shprehje dhe foljet që i përkasin kësaj rubrike. L'inquiétude që është shqetësimi, s'inquiéter të shqetësohesh, être inquiétant, inquiétante është shqetësues, shqetësuese. L'angoisse, ankthi, être angoissé, être anxieux është të jesh në ankth. S'angoisser është për një gjë, në këtë rast është folje vetvetore të jesh në ankth. La peur është frika, avoir peur të kesh frikë, de peur que, de craindre que, nga frika se. Craindre të kesh frikë. Deuxième thème, rapporter des propos. On commence la mise en commun avec l'activité 6, page 97. Pra, kalojmë tek pjesa e dytë, tek raportimi ose risjellja e fjalëve të dikujt tjetër. Fillojmë me ushtrimin 6 në faqen 97. Vous allez anticiper le thème d'un article à partir d'une illustration. Pra, do të nxjerrni temën e artikullit duke u nisur nga një ilustrim. Vous allez décrire le plus précisément possible l'illustration de la page 97 et émettre des hypothèses sur le contenu de l'article que vous lisez, que vous allez lire ensuite. Pra do të përshkruani me sa më shumë imtësi të mundur ilustrimin që është në faqen 97, do të bëni hipoteza mbi përmbajtjen e artikullit për cilën do të lexoni më. On continue avec l'activité 7, page 87. Vous allez comprendre globalement un article en associant des mots à leur définition. Pra ushtrimi 7 ka të bëjë me kuptimin e përgjithshëm në një artikull duke bashkuar fjalët me përkufizimin e tyre. Lire une première fois l'article, do bëhet një lexim i parë. Repérez dans le texte les 4 mots proposés, puis notez individuellement une définition pour chaque mot.
Do të gjeni në tekst 4 fjalët që janë dhënë, pastaj do të merrni shënim në mënyrë individuale një për kufizim për secilën fjalë. Un sel, le troc, un celliste, un grain. L'activité 8, page 97, a pour résultat d'acquisition, donc il faut comprendre un article de manière sélective. Ushtimi 8 në faqen 97 ka si rezultat të nxënjes, që të kuptuar edhe një artikull në mënyrë selektive, përgjithëse. Vous allez retrouver et noter des éléments précis de l'article et le lire à nouveau. Do të gjeni dhe do të merrni shënim elementet të saktë, precis në artikull dhe të lexoni përsëri. Relevez les éléments demandés, do të jepni elementet që janë kërkuar et les informations retrouvées sont mises en commun. Dhe informacionet që gjenden do të korrigjohen së bashku. Dans la pièce de grammaire rapportée des propos, la séance ou la rubrique qui correspond, c'est le verbe de déclaration. Il y a un follet avec déclarimé. Vous avez là 5 catégories. Donc, dire, them, déclarer, déclaroj, expliquer, shpjegoj, raconter, tregoj. Et vous avez là un exemple, une phrase avec un de ces verbes. Ajouter, shtoj, préciser, spécifikoj, compléter, plotësoj, souligner, nënvizoj, rappeler, kujtoj. Demander, pyes, répondre, përgjigjem, retërkip është pra përgjigjem. Confirmer është konfirmoj, assurer është siguroj, garantir është garantoj. Avouer është pohoj dhe kundërta është nie, mohoj. Admettre, pranoj, reconnaître, njoh, déplorer, critiquer. On continue avec la grammaire, le pronom en. Le pronom en remplace une quantité indéterminée, adjective indéfinie ou partitive. Vous mangez de la viande? Oui, je mange souvent. Une quantité précisée, ici on a les expressions de quantité. Tu bois beaucoup d'eau? Oui, je consomme 2 litres. Une quantité négative, tu ne veux pas de viande? Non, je ne prends pas du tout. 2 suivi de nom de lieu. Quand rentres-tu de Paris? Je ne rentre dans 3 jours. Les expressions de verbes demandant de après, par exemple avoir envie de, parler de. Vous parlez souvent de votre enfance? Non, je ne parle pas souvent. Pra, proemri në zëvendëson një sasi të papërcaktuar, e shpreh automatën në mbiemrave të njëve të pashquara dhe atyre pjesore, siç është de la, une, etc. Une quantité précisée, një sasi të përcaktuar, sa, nëpërmjet shprehjeve të sasisë, beaucoup, peu, assez, trop, etc. Une quantité négative, një sasi negative, e shprehun duke me pjesë mohuese në pa dhe të mbrapa. Nga d-ja e ndjekur nga emër vendesh, de Paris, de France, etc. Nga shprehja ose folja që marrin d mbrapa, si për shembull avoir envie de et parler de. Le pronom i remplace le lieu où l'on est ou l'on va, précédé des propositions a, dans, chez, en. Për emri i, se më thon vendi ku jemi ose ku do të shkojmë, të parapërë nga parafjala a, dans, chez, en. Et les exemples, à la piscine, j'y vais tous les jours. Je la rencontre souvent dans la rue et lui promène son chien. Un nom ou un verbe introduit avec a, një emër ose një ndajfolje të paraprirë nga aja. J'aimerais m'arrêter de fumer, mais je n'y arrive pas. Do doja të ndaloja të pirë duhan, por nuk ja dal dot. Është e barabartë, do thotë që je n'y arrive pas, është e barabartë me pjesën je n'arrive pas à arrêter de fumer. Notre rendez-vous? Oui, bien sûr, j'y pense. Në takimin ton, po sigurisht e mendoj. Ça veut dire je pense à notre rendez-vous. Mendoj për takimin ton. Attention, i ne représente jamais une personne. Kujdes, ia nuk përfaqëson ose nuk zëvendëson kur një përemër. Je pense à mes amis, je pense à eux. Activité à faire afin de renforcer et appliquer les connaissances acquises.
Ushtime për të bërë me qëllim që të përforcohen në njëri që janë marrë. Dans le livre, l'exercice 1 et 2, page 98, dans le cahier d'activité, exercice 8, juste 9 et 10, page 57. Pour faire la synthèse ou le renforcement, donc on se réfère aux connaissances acquises, thème de la fiche, résumé du texte, pour apporter des propos, les pronoms i. Donc, tu bëhet një sintezë e njerive të marra gjatë gjithë për tre temat e dhëna. Në tema e postorit, përmbledhja e tekstit, si të përcjellin fjalë diku tjetër, për emrat N dhe I. Et comme devoir à la maison, c'est l'activité 5, page 96 et l'activité 1 et 2, page 88. Merci de votre attention.